Partia Socialiste ka akuzuar mazhorancën për deklarata kontradiktore në lidhje me vendosjen e kufive detare me Greqinë. Marrëveshja kjo është fuqizuar nga gjykata kushtetuese. Deputeti Ditmir Bushati deklaroi për mediat se diskutimet për territoret janë çështje delikate që mund të shtojnë tensionet nacionaliste kur me to abuzohet. Ai kërkoi qeverisë të hartojë një strategji të përbashkët dhe transparente me palën greke. Jo serioze të thuash 2 vjet pas daljes vendimit të gjykatës kushtetuese që është ngritur një grup pune për studiuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Sepse vendimet e gjykatës kushtetuese, na pëlqen apo jo, janë vendime të detyrueshme për të zbatuar. Dhe sot është momenti ku qeveria shqiptare, më posaçërisht Ministria e Punëve të Jashtme, të vinte me një strategji se çfarë do të bëj, jo thjesht me të shoqëruar marrëveshje të detit me fqinjin ton, me Greqinë, por se cilat janë dhe rrugët që do duhet ndjeki për këtë proces. Por nga njëra anë thuhet ka grupune për marrëveshje, nga ana tjetër dilet më pas thuhet s'ka grupune për këtë marrëveshje. Sipas Bushatit, Partia Socialiste do ta monitorojë këtë çështje nga afër duke kërkuar respektim të vendimit të gjykatës kushtetuese. Sipas tij, kufit nuk janë një çështje që përcaktohet sipas dëshirave të një kryeministri apo të një tjetri, por në bazë të së drejtës ndërkombëtare për hapësira detare të shteteve.